reitet so spät durch Nacht und Wind. Es ist der Vater mit seinem Kind. Er hat den Knaben wohl in dem Arm. Er fasst sich, er hält ihn warm. Mein Sohn, was birgst du so warm? Dein Gesicht? Përshëndetje, jemi këtu me studiuesin Pjetër Logoreci, i cili vjen në një intervistë për kamerën e Report TV për ekspozitën me 44 fotografi të ralla të Aleksandër Mojsiut. Zoti Logoreci, vim me një ekspozitë të Aleksandër Mojsiut në kodë. Takimet e para me këtë artist, si kanë qenë? Se unë qysh fëmijë ka pak ndolin në botim një botim i Vangjeli Mojsiut më iman. Figura Mojsiut është shumë interesante dhe është një figurë që intrigon për mi pa, për mi kush është ky, që ka bënë ky, dhe sytë e ti, fytyra e ti. Më ndaj kam lexu librin, kur kam lexu librin, kam jeti afashënum, kam jeti i mrekullum, edhe e kam njekë më ndaj që tjetën. Kur kam shku në Vjenë, e më ka rastisë për me lujtë në teatrin popullor, Vjenës një vjetë kam pas kontratë, edhe aty kam kërku me gjithë fillin për me shku të dokumentacionin ti, sepse dishe që kjo njëri që ka punu ka shumë vjen, e ka një arkiv dikum. Edhe drejtori i teatrit të popullor Vjenës, një njëri shumë serioz dhe shumë i dashtun, shumë social, më ka një mu me gjithë më ka hapë dyrt arkivs, sepse me thamë drejtën është shumë e vështirë në Austrijanë, shumë konservativ, kur është puna e dokumentacionit. Edhe unë kam arrit me hi me punu më ram, 7 vjetër është kam shku, pa ndërprej, se është një arkiv mjafti madhe, janë 8 arka, plot me dokumenta. Përveç që arkivi fotografisë është në veti, arkivi zënor është në vete, pra unë jam marrë fillimisht me dokumentacionin letrat, korespondenca, gazetat, gjithdo që anë që është shkru me për te. Edhe kam 7 muaj resht, kam shku për ditë në orën 9 që u hapte dera, dhe në orën 4 që u mjullë të që i kështë në tanë. I kam fotografu, kam marrë gati gjithë arkivin, dhe jam thonë, stop, të për në mërë në gjithë arkivin, stop, deli ashtë. Edhe herë telefon, drejtori, me drejtorin, edhe për kam shku, edhe kam marrë guza materialit. Përse kam gullni, qëfar ju intrigonte të kjo figurë, është një ndër figurat më njore në botë, për me gjitha të, qëfar ju bënd të ju lithë të kaj shumë në të? Ashtë të qenonit shqiptarë, e kur je i ashtë, dëfishohet dëshira për me kontribu për vendin tëmë. Për me nimua atë që ke lanë mërapa, mas me harrua që ke lanë mërapa. Por një kosisht me qu dhe një copë jetës Mojsiut, me qu një copë shqiptarit, një copë shqipni, një copë historijet, me ja servir njëzve këto që nuk kanë pasë mundësimi i pa. Edhe gjaja kërësore që ma bukra, se fotografia i gjenë njërë dhe në internet. Jo këto që kanë po gjenë shumë për te, por gjaja kërësore është objektet personalit tijet, ato së kishin dalë kur në arkiva, ishin struku në një vend atë një qoshe. Kur kam shku që i kam zbulu, kam pa dorën ti, kam pa masën e vdekjes ti, flokët original ti, kam met, jam drill, si i thojnë. Më ka nëllë dy herë jetë, një herë kur kam pasë ndorë kokën e një zotë Kaqorit, Nikol Kaqorit që i kam zërë nga Forezët e Vjenës, e kam sjellë në Shqipëri, edhe e dyta herë më ka nëllë me masën e vdekjes, Mojsiut. Jam shtangë, isha doshe me ranë gjojnë, doshe me shku me i puth, doshe me kja, doshe me nuk e di, vajtim dhe zemrë dhe. Ishë shumë emocionum, ka marrë nesëmër dhe grunë me vedi, e kena meta dhe herë të dy që shtamon për ati. Ma dhe kam përmëndu, atë e që mundësimi i zjarë nuk isha. Kam zjarë lem i fotografu, edhe gjithmon të i vojem një ashtë prone, Austrijse prone, se përmërështë të adin zyqë, edhe i kam se adhe, i kam demonstru këtu që njerës të mi pa. Por aja që i ba me ma madhe, a malështoria, ishte se me rastën e vitit kulturës Austri-Shqipni, ambasada shqiptare më nimoj për me erdi ambasadori me mu dhe shkuam me bivisitu Ministrit Jashtë me Austrijis, Ministrit Kulturis edhe hapme mundësin për me qëfaq me demonstru në publik për herë parë këto objekte ka së transishme për jetën Mojsiut edhe me që ishte viti kulturor në u dhe mundësia për me i bërë një salën madhë bukur që ka Austrijas, eroj ka e salë qëta, ja është një salë që është si kapela Sistina, shumë e stolisën, mërkullina, aty ka lujtë Mozart, aty ka lujtë Beethoven, aty ka lujtë Haydn, është shumë e famshme në palatin Lobkovic, qëtë, midis Vjenës. Edhe i vu me objektat aty, edhe një ditë, gjithë ditën ka kënë festa, dita e Mojsiut e kena qujtë, e ka nërë.
Krenar Vjenes, Krenar Shqiptar, me fëmi, me gra, me pa. Është si puna shpata dhe për Krenarë Skënderbeu, të dhim, se këto figura janë Mojësiu, Nën Tereza, Skënderbeu, i si Namburëna, në Shqiptarë. E, kështu që mendoj që ka një mision i bukur, që më ka mu shpirtnisht, po që i kam shërbyllë dikuj. Kur shini se kjo figur vlerësohet edhe në arkivat e huaja, ndërsa në vendin tonë duhet shumë pak, që mendoni? Kjo ardhje e madhe. Unë kam një shpresë sepse para një vitit e gjysë ka arë në Vjen ish presidenti Mojësiu edhe më kërkoj u takum në ambasadë edhe kërkoj për i me eti kështë të marve që unë kam shumë materiale për mi dhuru. Në fakt, a i më tha që kryeministri Rama ka përbëtu që do të bëhat një muze për te edhe me atë shpresë i tha që ditin që të bëhat muzeu, unë vi me tëna, arket e mija edhe i dhuroj. Por për para, s'kam se inap, se unë kam bërë mund, kam pagu pare, të në i pagu për gjepit tim privatisht, që s'mjet për gjëra. Pra me, ty menu si s'ka për këtë figurë gjigante që austeria vlerësoni ka vunë, në tana pjedestarët, ja ka lanë tana meritat, tana medaljet, tana kunorat, tana... E në Shqipëni, që për ku ka zanafi dhe nuk kena bërë atë shumë për te, më vjen keqë bëllë. Vjen keqë bëllë, jena i po fukara, po jë... Po vjen keqë që jena fukara në mëmë ka jërë. Po kërra në mëmë, mas me nëzjarë figurë t'i dhe me diftu që nëjë nëjë kë. Tanë, qdo shqiptarë është si i kë. Edhe jë nëjë është, sepse jë nëjë njërës energjiku, në di se si që bëjmë. Pra, bëmë i krahësu, se mojë si një huj, se vjen një vend huj, mojë integru, është luftë për jetën, është mjetës. Pra, kë ka jetu, kë ka kënë rapë, ka fjetë pa hangër bukë. Unë e di historikën e ti, historikën e fëmijëve të mi. Kë ka jetu, po ka fjetë pa hangër bukë. Kë ka, s'ka pas buk me qurë shpika, s'ka pas këpuc me vesh, e një ashtu ka qa dhe ba njeri u maj madh i teatrë botënorë. E na, pra, është shemëll për gjithët emigrantë, një ashtu këtë që kina punu dhe na. Kur kam shku fillimisht me thëje kam fillu, të jeshtë i ka të ka dalë të huqë, kam ba të anavojt e punëve si kurse dhe kë, qa s'ka ba me, ka shku ka hap, ka kënë varmi, s'ka hap varre, për me fitu, më spesh, me hangër bukën darkë, kë me dy motrët e ti në Vjenë. Pra një jetë ka që të razu, një jetë ka që i ka dhanë mënë edhe shpirtin që e ka shprasë në skenë. E në shqiptarë duhet mi nëzjarë, duhet mi i vunë pjedestal, sepse ashtë figurë që në ndërën, ashtë pasaportë për ne. Përvec se pasaportë ju thatë që është dhe një figurë motivuse, për për artistët të rinjë, aktorët të rinjë që rritën sot, që shumë gjëra ndoshta i mësojnë vetëm tavolinë dhe mbeten aty. Çfarë mendoni se duhet të studiojnë apo mësojnë më tepër rreth kësaj figure? Ta thashë shembull integrimit, mënyra që një huj sa shumë e vështirë. Na që kena përbun ku thonë malësort në Shkodër, më ia diftu natë zvorrit që kam hekun më integru, që kam shkuar i mall, që kam ditë si fjalë gjermanisht, edhe duhet më integru, se kam shkuar unë aty. E jo ata, më integru si unë. Edhe atëherë më luftu dy fish. Me ku? Thuj kurrinzin, me punu fort, 4-4 punë në ditë, me la pjata, me hap kanale, tana me i ban, se s'ka aty s'baj punë. Dhe kuj ka ban tana. Pra, kjo është një shemëll që në ka dhanë frimëzim, ku kam thonë, po dhe i ka kension, se njëri ashtë e, s'ka të pas këra për të dërru. Atër puna. Puna, për piqo, mos u durza. Me rigjanët, pra, vjen njëri e bëhat i gurt, bëhat Pra, unë u bëna si aji një njëri që i bishë e morit me kryi, teorikisht e delë shëmatan, vëndeti. Edhe më nënën për një jetë matë mirë, midan, edhe fëmijëve një mundësi matë madhe, e njëri do në gjithmonë, a që ka inteligencë, ka me dalë masë i për, e jo me shumë a poshtë, e kuj ka. Kuj a kanë figurë që në kohë në ka frumizu për tëna punë, jo më nënën për teatër, për... po, si njëri, si jetë të razume, është gjikantë. Cilat janë të role? Apo ato karaktere që ju do të veçonit për ti, që ju kanë lënë brisa, qoftë në përmjet fotografive apo episodeve ndryshme? Kjo ka... Unë kam lexuar shumë për te, sa që nuk di ku mi e bu gishtin, se kjo është rashti malë si njeri. Pra kjo ka kënë këtë social, sa që paret se filloj me fitu paret madhe, se u ma figure madhe, jo gazetat, jo sen, jo gjobi fakt fotografi. Pra, sa vitet e dera se ka pas dy shpinë, vjene ka jetu në hotel. Se kështu ishte jetë ati, ishte ma shumë në turne, edhe në Lvizje, edhe flatin hotel. Të dera hotelit e priqin vërfa njakt, e piqin për janë ecat, sepse do shne, edhe kësh vrasë të gjepat. Edhe ama i thote, rruj më në lekë për vedi, se dhe vjen Preshnia, duhen paret për ty, për vedi. E herë sot kanë nevoj këta. Pra njeri social që s'ka pyt, nuk ka pyt. Një kosisht, ka një mu, aktor të rejë,
i ka lënë spunto, i ka hapë rrugën, i ka heqë pëngesat, shkupit në rrota, që i ka provu vetë. E, pra, si të fillu, si njeri i ka pas vlera i jashtë maset pozitive. Ka pas edhe vlerë pozitive, se ka kene edhe dashnor model. Ka pas 2 gradë, po ka pas edhe shumë gradë tjera që kjo ka, që s'ka mojtë mi thanë, ja. Më ne në aktor ima, l'aktor kjo ka, unë kam një gjuhë, për shemo, një recitime kena vu më ramë këtu, Erl König, bame, një, është një vjarsh për fmi, e ka shku në shkolla, e ka recitu për fmin, ose ka pas një, ka marrë me qira një salë, e ka mrejall fmi të shkollave, të, edhe e ka recitu për fmi. Aja është një legendë, si Buna Rozafs, në Shkodër, që i kena legjende, ashtu e kanë edhe për në Gjermant. E kjo i ka recituate. Ba me një recitim, atë recitim, pra, se është një kalorës që shkon në erë, është një fantazim në kallë që kaleron edhe shkon në erë, uuuu, kështë është zani i ti, uuuu, për nështë e erë si stuhia. E të ty e recitu, të thanë tekstin, njëri mërdhet, njëri rënqethet, njëri qesh, njëri fillën e kjarë, nuk kurën një recitimin e ti që është një 3 minuta. Pra, është gjaj ma thjesht një recitim. Ma në shkenë, kjo ka pa është ka. Është ka improvizu shumë, ka shumë anekdota në shkenë, me kolekt, me... Por ka kanë edhe njëri hapën, ka pas shushni, ka pas misi me personalitetet matë më lajat boqë. Ty fillu të Tolstoj, me Chaplinin, me Pirandelën, me politikan, po që po. Por, ka pas alergji, sepse kjo ka jetu periudhë të vështirë shumë. Ishte koha që filloj me lëvizu nazizmi, Partia Nacional Socialiste, edhe këtë ty e konsideru si qëfut, sepse mu ishë ju, e deltës jemi në qëfut. Edhe fillon me përnjek. Ky shkret i ka vujt jashtë masë dhe ka ardhë, ka marrë disa dëshmi në Shqipëri që unë jam kristian ortodoks me gjakut shqiptarë, nuk jam qëfut. Sepse doshin mi denigru, faktikisht gazeta, shkërushin, skandal ma skandalit, pritë që do që të nëllin të që jetës privatit ti, për me ban skandalit me mui tana. Edhe i kam nga se të tana skandalit që i kanë qip, me thona skandalit për te. Edhe kuj shkajta detyru më nënën, me kanë pak si istru, kun në aspektin e kësaj. Mi urujt këtyne ekspozimeve, nej këtyne partive ekstremiste, ishte ajo kohë. Edhe ka pas alergji për politikën, se më natë kofi erdhë më pushtet ajo partijë edhe ishën tanë politikantës. E kishtë alergji sa që kur ka dek, i ka thënë nuk du asnjë me marrë në vdekje. E në vdekje ka kënë vesh aktor të shokët e ti i të moshtë. Po për lidhjen e ti me Shqipërinë, nuk e di si ka qenë ndërshkrime apo në materialet ndryshme, si e si e të sekë, si e gjenë? Ka shumë interpretime, me thënë drejtë, nuk jam guxintar me thënë gjana që si kam lexu. Me thënë drejtën, unë nuk kam lexuar kërkun, që kjo ka thënë që unë jam shqiptar. Kërkun që kam lexuar. Por, është një fotografia një aty, që është në mes shqiptarve, është në 29 qershor, 1920, studenta shqiptarë në Vjenë, që janë shumica shkodranë, e kanë ftu, mas shfaqës, kanë shku, kanë pas shfaqën, e kanë marrë me vedi, kanë shku një në lokalet të afër, edhe ky thot, nije mirë që nije që jam mes bashkëdhetarve. Kja është fjallë që e ka thënë, që është deklarume. Di që ka kërku shtetësinë shqiptare, di që e kanë refuzu, që Zogu ka marrë në përkam, ka dëshmi ba lollën e pallatit, e zanat tjela të shëmtume, që nuk i përket një personalitetit tjilë, edhe kë është spostu. E ka pësu prej qeveri shqiptare të saj kohë, sigur që e ka pësu prej neonazista të edhin. E ka kënë, një kësisht, ka pas asë shtetësi gjermane, por ka kënë njëri pa shtetësi. Dherë momenti që a di që kur ka rënë shtratë për me dhek, ka ardhë dekreti i ambasadës italiani që i ka dhënë shtetësinë italiane. Në fakt, Mussolini i është banë qadrë. Mussolini i ka mërojt për Hitlerit. Hitlerit disa herë ka dashtë mi gjithë nërët për mi eliminu, e Mussolini ka thënë, nuk është unë i njëfë, e di shqiptarët i njëfë mjerë, nuk është që fëtë, pra ne kujdes se është një talent që po humë ke botë. E ka mërojt. Nuk e din. Cila nga këto materiale janë një 23 fotografi, cilën do të veqoje, cilën keni me përzemër, ju thatë për maskën, për me gjitha të duhet këtë edhe një moment të veçantë, qoftë kur është me studentve, apo një tjetër që ju duhet të veqonit? Po, për shkakun një moment të veçantë, këtu është me, këtu ka lujtë Fedjen. Fedja është personajë maj gjigantë i ti, edhe maj dështë në i për te. E ka lujtë, eksakt kam harru, se sa, 1350 herë. A 3.500, nuk e me këzakt.
Kjo është kjo ka ftuar në Vienë, është Bia Tatiana me të mesën. I ka pas miq shtëpi, ka shku disa herë, ka shku te shtëpia, muzeja atje, i ka ndjek, këta kanë kanë fukarej, kanë jetu më në Francë, kanë pa shku në Francë, kanë jetu, e kjo i ka ftuar disa herë në Vienë, i ka majtë në shtëpi ti, i ka lanë vilën, që ka pas i vilën periferit të Vienës, i ka lanë vilën, i kanë jetu në vilë ti. Po ka pas një lidhje të veçantë me të, sepse të interpretu rolet e tia, këti gjigandit, letërsis, ky ka ken, e ka lidhë, ka pas një lidhë shpirtënore me ta, këtë veçantë. Sepse Bia faktikisht edhe ka ba me lexu letrat e saj, që i ka shumë mojë si ju të ka mërën poezi. Por i ka shprej dashurinë, ka kene dashuru, me thojnë me te. Edhe ky thojnë që i ka fjetë me te. Janë gjana gazeta, shradin. Por, pra, do me lexu letrat e saja, ose të këtia që ka shumë, ashtë poezi, ashtë letërsi. Ashtë diqa veçantë, ose, ma nënën, atë fotografit atje për shumë, ashtë djegja, ashtë trupi i ti në krematorin e Vjenës. Atë kanë djegë, edhe aty është para se mu djegë. Ajo kënora që ka si për trupit, aty është kënora që ka që Mussolini, atë ditën e vdekjes të ti, më ne e kanë djekë. Kjo ka lanë, si të thash, mos me marra si politikanë, një kusish ka lanë me mvu një muzikë, e ka pas për zemër, muzikë e ka pas Ave Maria të Beethovenit. E ka avu, i kanë bëhatë muzikë, edhe trupit se ashtë me mëshina, sarkofaku të zbrit poshtë në flakë, në gazë të u djekë poshtë, edhe ajo muzika në së fundë. E më ne e ba një botë se vogëlë, të cilën e ka marrë shoqja, edhe ka varos në Lugano, të vila që kanë Lugano. Një akti malë, që s'du të harru, është në Vijen ka kënë asilant politik ikë për qeveri Zogut, Dom Lazar Shantoja, gjigant e letrave, gjigant i patriotizmit, intelektual, i pa ma, si pa kufinjë. Adhëtari madhë, edhe ka kërgu lehet shoqës, i ka thanë që në përmjet shkudranve studentave, ka pru në Vijen një qese me dhej nga Shqipëria, i ka kërgu lehet shoqës që së bashku me hinin, e kod e eshtrave ti me vorosë dhe dheun e tokë shqiptare. Edhe a bon, ka qenë në ditë aty prezent edhe ka vorosë, pa është një akt. Që me thonë, me unë jam drillë, kur e kam lexu edhe e kam putu, në fakti, në gazeta ju jetë. Qëfar me ndoni dhe qëfar do propozoni që të bëhe për këtë figurë? Në fakt, ka më thonë edhe djebele, unë kishë një, se kishë pa një, në ka vaj pas edhe aty një shtatore. Unë nuk i kam pa gjitha kënë Shqipëri, atje në Vjeni kam pa gjitha. Këj do në mëse, ma u, si me thënë, një shtatori mund që anër Tiranës, kishë me thënë, sepse arë figurë si në Anë Tereze njësoj, si Lenxha Mrapa, dhe Butnore, njëftan Buta. Por, atë muzeun, mëne, muzeo është i do mëzdoshme. Po pëse jo në Kavaj? Pëse jo në Kavaj, se Kavaj është vani. Me thënë, unë jam lokalist, unë kishë do është i për Gura Kuqin me kanë Shkodër. Me thënë, drejten, kështu që unë e po, e një më mëram që tha zëtë një kërëministë e lasi fakultative, e tha uroj që të bëhat, po uroj që të bëhat, a i zbëhat vetë, duhet një kush mi i pagu, mi i bëhat. Unë uroj që e ta paguin, mi i bëhat. Nëse ashtë në dëmëzoshme, qëto shqiptarë ashtë si tempull me shku, dhe me, unë, cilë shqiptarë zë vjenë me shku, mi i bëhat, unë kishën dy tëra austriakë, mëram që kishën orë vetëm se më kanë një mutë i folë për te. Keni takuar në një pasardhës tjetër të ti? Po, kur kena ban këto dy aktivitetet në Vjenë, kena tentu me prunë, kjo ka, i fundi që ka metë për i ti, është kjo Bukeon, ja Gedeon Bukhart, është një film austriak, si është komisar Rex. E kjo aktori kërësor, është një djali ri, të shosha është ri, ma aja është të shosha 40 a vjeqë, por aja është nipi, i bjen me kënë djali i mesës ti, a i ka qenë një herë këtu e kërë e këftu zëtë një Alfred Mojësiu këtu kërë ka qenë president, me promovu një liber, ka qenë këtu. Unë tentu më nga me andë ambasadës mi e thirë, mirë po nuk në u përgjithë, sepse a i të shi kanë trenerat, si më thënë që flasin në mëntyne, dhe kështu që nuk në përgjithë së të ardhi. Por unë e njofë kam korespondencë me te, shkrujmë, si më thënë Twitter në shumë, ka jetën e vetë, e shkojnë në Amerikë, se është në aktorë Hollywoodit, e shkojnë herë në Amerikë, herë në Gjermani, herë në Skopet, do të thaj. Po, është, a jetën edhe është aktorë. Unë i falenderoj shumë. Edhe për ju shumë falenderoj.